Miq të nderuar të Radio Ngjallja, ju përshëndesim në frekuencat 88.5 për Tiranën dhe Durrësin, 93.4 për Elbasanin, 98.7 për Fierin dhe 88.7 për Korçën, ku po ndiqni emisionin Java Sportive që transmetohet çdo të martë në ora 15. Sporti është një ndër aktivitetet më tërheqës për shumë njerëz sot kudo në botë. Në interesi për të është shtuar shumë, sidomos në 10 vjeçarin e fundit, ku numri i rinjve që pëlqejnë të ushtrojnë atë është gjithnjë në rritje. Të gjithë ata janë të interesuar dhe aq më shumë kisha e adhuron dhe admiron atë. Sporti tashmë është shtruar nga një aktivitet që përmirëson shëndetin në një hobi për sjelljen edukative dhe morale të njerëzve. Kisha i pëlqen sportin dhe i nxit adhuruesit që të shërbiten, të luajnë e të konkurrojnë. Pa humbur kohë, po fillojmë emisionin Java Sportive, ku do të ndiqni një speciale për Botrorin Katar 2022 dhe skuadrat kualifikuese. Botrori Katar 2022. Kupa e botës në futboll do të zhvillohet nga 21 nëntori deri më 18 dhjetor 2022. Kualifikuesit e Kupës së Botës janë futur në një fazë mjaft interesante, ku deri tani janë zhvilluar gjithsej 722 ndeshje kualifikuese për të nxjerrë 32 skuadra në finalet e këtij botrori, që do të diskutojnë për Kupën e Botës dhe janë shënuar gjithsej deri më tani 2084 gola. Tashmë deri në përcaktimin e tyre kanë mbetur shumë pak ndeshje për të luajtur dhe që në raundin e ardhshëm mes të hënës dhe të martës në mbrëmje, disa skuadra mund të sigurojnë dhe biletën për në Katar. Në këto eliminatore kanë marrë pjesë gjithsej 210 shtete kombëtaresh dhe kanë siguruar kualifikimin vetëm 7 ekipe. Kështu skuadra e parë që ka prerë një bilet për në Katar 2022 është Gjermania, që të hënën në mbrëmje do të përballet me Maqedoninë e Veriut në Shkup, një fitore e pancerave e kombinuar me një barazim ose humbi të Armenisë ndaj Rumanisë do të bënte që skuadra e drejtuar nga Hansi Flick të siguronte matematikisht vendin e parë që përkthehet në kualifikimin direkt për botrorin e vitit të ardhshëm. Skandal në Katar. Organizatorët e botrorit përzën punonjës dhe emigrant. Katari do të jetë vendi pritës për botrorin 2022 dhe përgatitet për eventit kanë kohë që kanë nisur. Por një lajm ka tronditur botën e futbollit lidhur me emigrantët që punojnë për organizimin e këtij botrori. Sipas raportimeve mësohet se punonjësve u është kërkuar që të largohen në muaj ngusht nga Katari. Kjo ka sjellë frikë tek punonjësit pasi ata nuk mund të paguajnë borxhin që morën për të punuar në këtë vend. Punonjësi të drejtave të emigrantëve zoti Mei Romanos foli për këtë çështje. Jemi të shqetësuar për shkak të raportimeve të fundit që shumë punonjës janë kërkuar të lënë vendin përpara fillimit të botrorit. E dim që shumë pjesëmarrës marrin punëtor në të zezë duke mos paguar taksa. Organizata e futbollit është duke e parë me kujdes këtë çështje dhe ka ngulmuar që emigrantët e të gjithë punonjësit e tjerë të trajtohen sa më mirë. Këtu përfshihen dhënia e pagave të përpambetura dhe investigimi për vdekje gjatë punës. Akoma nuk është dhënë një deklaratë nga organizatorët e botrorit, por zërat e shumtë lidhur me këtë temë mund të prishin imazhin e Katarit përpara eventit madhor. Kualifikuesit e zonës europiane. Kombëtarja shqiptare bën një rikthim prapa, teksa mundet 5-0 nga Anglia. Ashtu siç kishte ndodhur dhe 32 vite më parë me 26 prill 1989. Ka qenë një mbrëmje për t'u harruar ajo së premtes për kombëtaren Kuqezi, e cila është mundur thellë përballë Anglisë vendase në takimin e parafundit të grupit T të eliminatorëve të botrorit Katar 2022. Takimi i luajtur në stadiumin mitik Wembley të Londrës ka qenë një rrugë me një kalim për skuadrën vendase drejt portës Kuqezi dhe janë dashur vetëm 9 minuta lojë për të hapur rrjedhën e golave nga Harry Maguire. 8 minuta më pas është kapiteni Harry Kane që shënon të dytin e anglezëve, por edhe hap llogarinë e tij vetjake të golave. Në minutën e 28 Henderson gjen golin e tretë të vendasve duke ekspozuar dhe dobësitë e theksuara në mbrojtjen Kuqezi. Më pas fjalën e rimer kapiteni Kane që shënon golin e katërt të Anglisë dhe të dytin personal. Dhe kapiteni anglez plotson 3 golshin e tij në minutën e dytë shtesë me një goditje spektakolare që vullosi shifrat 5-0 në favor të vendasve që në pjesën e parë. Pjesa e dytë ka parë Anglinë të kënaqet me administrimin e kësaj përsie të thellë, teksa trajneri Gareth Southgate ka patur dhe luksin të tërheqë disa prej titullarëve të tij për të dhënë minuta të vlefshme lojtarëve të stolit. Në krahun tjetër Shqipëria ka mbledhur në një farmasë vetëm, por gjithçka ka arritur të bëjë është të mos psojë një gol tjetër. Mbyllet kështu me rezultatin 5-0 në favor të Anglisë kjo ndeshje dhe kombëtari i Reyes sheh si Faneps si një nga déjà vu ajo humbje e 26 prillit 1989. Kroacia siguron Kupën e Botës mund Rusin. Të besuarit e Dalic fitojnë falë një autogoli të Kudryashov dhe ka përcen formacionin e Karpit në renditje. Kroatët duke mposhtë Rusin në frymën e fundit kanë rrëmbyer biletën për botrorin e Katarit. Modric dhe shokët e tij në fakt fituan 1-0 në Split.
Fal këtij autogolit të bujshëm të Kudryshov dhe parakaluan kundërshtarët e ditës në renditjes duke mbyllur grupin H në vendin e parë. Rusët do duhet të kalojnë nga play-offi. Slovenia mundi Kiprën 2-1 fal 2 golave në pjesën e dytë të lojës. Zajc hapi rezultatin minutën e 48 dhe Gnezda Cerin dyfishoi në minutën e 84. Në finale mysafirët arritën të gjejnë golin e flamurit me Kakoulis. Slovakia e mbyll aventurën e saj kualifikuese për Kupën e Botës me një fitore të thellë 6-0 ndaj Maltas. 11-vjeçja e Tarkovic pas vetëm 16 minuta lojë shkon në 3-0 fal një dopjetë të Rusnak dhe një goli të Dudës. Në pjesën e dytë të lojës me Maltën, e cila luan me 9 lojtar, Slovakia është e shfrenuar me 2 gole të tjerë nga Duda dhe Demarko, performanca e shkëlqyer nga Lobotka, autori një asistimi. Barazimi me Malin e Zi ka plasur bombën te Hollanda. Qendrombrojtësi Van Dijk është thjesht sërish skandaloze se si e luajtë ndeshjen. Polemika te Hollanda për kombëtaren Portokalli, e cila nuk ka qenë në zonjë të kualifikohet për në kampionatin botror Qatar 2022 në ndeshjen ndaj Malit Zi. Nga 0-2 në 2-2 në rezultatin përfundimtar që ka shkaktuar pakënaqësi të mëdha mes tifozëve, por edhe vetë lojtarëve të skuadrës. Pas ndeshjes, kapiteni Virgil van Dijk ka komentuar me tonë të ashpra paraqitjen e tij dhe të shokëve për mikrofonin e NOS. Është thjesht si skandaloze për mënyrën se si kemi luajtur në pjesën e dytë. Të gjithë donim të kishim topin, të gjithë donim të luanim futboll, të sulmonim dhe të shënonim, por do duhet të bënim në mënyrë të tillë që të mendonim edhe për fazën mbrojtëse, ka thënë mbrojtësi i Liverpoolit. Dhe mëtej vazhdon. Kemi lënë hapësirën në kundërshtim dhe nëse nuk e organizimin e duhur, është thjeshtësisht e tmerrshme. Me gjithë respektin për Malin e Zi, Hollanda duhet të kishte fituar këtë ndeshje, sidomos kur jeni avantazhin 2-0. Ndoshta ka qenë pak në vlerësim dhe përtesë për të çuar deri në fund këtë ndeshje. Duhet të kishim luajtur me kujdes të madh pjesën e mbetur. Tani do të shohim se çfarë do të ndodhë të martën ndaj Norvegjisë në një stadium të boshatisur. Franca dhe Belgjika kualifikohen. Francezët dhe belgët pas fitores së respektive kundër Kazakistanit dhe Estonisë kanë siguruar një bilet për në Qatar 2022, ndërkohë që holandezët kanë barazuar me Malin e Zi 2-2. Kampionët e botës në fuqi Francës do të mund të mbrojë zyrtarisht titullin pasi viti në Kupën e Botës Qatar 2022. Siguria matematikore vjen pas rezultatit të thellë 8-0 në shtëpi kundër Kazakistanit. Në ditën e 6 vjetorit të masakrës në Bataclan, 1 minutë heshtje mbajtur para fillimit të saj, vjen tripleta e Mbappé minutat 6, 12 dhe 32. E shtyn ndeshjen në një drejtim të caktuar. Në fillim pjesës dytë Benzema i jep vetes dopjetën e tij personale në minutat 55 dhe 59. Dhe që do mbyllet me anë të Mbappé, autor i një goli dhe të një asist. Rabiot, Griezmann dhe Mbappé sërish shënojnë poker personal duke mbyllur finalen 8-0. Kështu 15 pikët në renditje garantojnë akses në kampionatin botror. Belgjika do të përpiqet të përmirësojë vendin e tretë të fituar në Rusi 2018 pasi është kualifikuar matematikisht për Kupën e Botës 2022. Fitoria 3-1 ndaj Estonisë ishte vendimtare për të rëmbyer zyrtarisht kualifikimin. Benteke minutën e 11 hap ndeshjen, Carrasco minutën e 53 dyfishon, Sorga përgjithmonë diferenca minutën e 70, por kjo nuk mjafton, sepse Hazard piketon finalen në 3-1. Me këto 19 pikë në pritje të ndeshjes së fundit në grupin E, belgët do të fluturojnë drejt Katarit. Walesi mundi Bielorusin 5-1 dhe tani në 3 ditë ata do duhet të mbrojnë fuqishëm vendin e dytë me 14 pikë të fituara kundrejt Republikës Çeke, e cila ka 11. Ramsey zblokon minutën e 3. Asistimi Bale i dha Williams 2-0 në minutën e 20. Goli i tretë i Ramsey me penallti minutën e 50 para finales nga Davies minutën e 77 dhe Roberts minutën e 89. Wales, Belgjik dhe Çeki Estoni do të jenë 2 ndeshjet e fundit të këtij raundi kualifikues. Nëse Franca dhe Belgjika kanë festuar paraprakisht kualifikimin e tyre në Kupën e Botës 2022, Hollanda duhet të presë ende të paktën 3 ditë, pasi është ndalur në mënyrë sensacionale në një barazim 2-2 nga Malezi dhe për këtë arsye ende nuk i kanë sigurinë matematikore për të fluturuar për në Katar. E përsia holandezë në minutën 25 me penalltinë e shndruar në gol nga Depay, i cili më pas nënshkroi dopjetën minutën e 54, Vukotic minutën e 82 dhe Vujonovic minutën e 86 i kanë dhuruar barazimin e çmendur të kësaj ndeshje Malit të Zi. Maqedonia e Veriut pranë mrekullisë. Kombëtarja e vendit fqinj duhet të sigurojë biletën në play-off të Kupës së Botës. Maqedonia e Veriut në Euro 2020 nuk ishte një rastësi. Kombëtarja e vendit fqinj po dhuron rezultate surprizë dhe kualifikuese të botrorit, pasi në grupin ku Gjermania ka siguruar tashmë kualifikimin, është ngjitur në vendin e dytë dhe mbetet 90 minuta larg fazës play-off. Ekipi ku bën pjesë dhe disa shqiptar, më inspikatori mes tyre Enis Bardhi,
i cili shënoi 3 gola në suksesin e fundit ndaj Armenisë, ka arritur të ngjitet në vendin e dytë në grupin J, duke përfituar edhe nga hapi falës i Rumanisë në Bukuresht kundër Irlandës. Situata sot është shumë e qartë. Maqedonia e Veriut me 15 pikë, një më shumë se rumunët, duhet thjesht të fitojnë ndeshjen e fundit të dielën në Shkup, ku përballë do të kenë Islandën dhe më pas do të sigurojnë për të dytën herë rresht play-offin për të hyrë në një kompeticion të rëndësishëm, pasi e bëri një gjë të tillë edhe në fillim të këtij viti, duke siguruar të drejtën por në Euro 2020. Nën presidencën shqiptare të Muhamet Sedinit në krye të Federatës Futbollit Maqedonas, duket se po përjeton periudhën më të artë që prej pavarësisë së vendit në vitin 90. Përveç Bardhit, lojtarë të tjerë me origjinë shqiptare në skuadrën maqedonase janë Alioski, Musliu e Valone Temi. Zvicra ka trembur Italinë. Trajneri Jakim mund të kopjojmë Suedinë e vitit 2018, ndoshta nuk i kishte planifikuar që të luftonte deri në fund të eliminatorëve me kampion të Europës për një bilet në Katar 2022, por është e vërtet. Murat Jakin dhe Zvicra e tij shpresojnë që t'i bëjnë një surprizë të hidhur Italisë së Roberto Mancinit, të premte në Olimpiko, stadiumi ku pak muaj më parë helvetët u thyen 3-0 nga të kaltërtit për llogarit fazës së grupeve në Euro 2020. Gjithsesi, me kalimin e muajve dhe situata ka ndryshuar. Sot Zvicra luan për një vend në botror dhe stacioni është Roma. Thirrja e fundit për të arritur vendin e parë. Barazimi në Rom i ka sjellë shumë më shans Zvicrës, të cilët me pikë barabarta kryesojnë grupin së bashku me Italinë. Tani po ju njohim dhe me situatën për çdo grup në zonën europiane. Grupi A, kryesojnë Portugalia e Serbia me 17 pikë, Luksemburgu 9, Irlanda 6 dhe Azerbajxhani 1 pikë. Ende nuk ka ndonjë të kualifikuar në këtë grup. Në grupin B, Spanja 16 pikë, Suedia 15, Greqia 9, Gjeorgjia 7 dhe Kosova 4 pikë. Deri tani janë 2 skuadra pretendente, Spanja që mund të kualifikohet direkt dhe Suedia për play-off. Në grupin C, Italia dhe Zvicra janë nga 16 pikë, Irlanda e Veriut dhe Bullgaria nga 8 pikë dhe Lituania 3 pikë. Italia e Zvicra po luftojnë për vendin e parë që të kualifikohen direkt dhe vendi i dytë të kalojë në play-off. Grupi D, Franca 15 pikë, Finlanda 11 pikë, Ukraina 9, Bosnia e Hercegovina 7 dhe Kazakistani 3 pikë. Në këtë grup Franca e ka siguruar kualifikimin për në botror. Në grupin E, Belgjika 19 pikë, Uelsi 14, Republika Çeke 11, Estonia 4 dhe Bielorusia 3 pikë. Deri tani është Belgjika ajo që është kualifikuar direkt, ndërsa Uelsi pretendon për fazën e play-offit. Në grupin F, Danimarka ka 27 pikë, Skocia 20, Izraeli dhe Austria nga 13 pikë, Ishujt Faroe 4 pikë dhe Moldavia 1 pikë. Danimarka është ekipi i kualifikuar direkt, ndërsa Skocia është në fazën play-off. Në grupin G, Holanda kryeson me 20 pikë, Turqia dhe Norvegjia nga 18 pikë, Malizi 12, Letonia 6 dhe Gjilbertari 0 pikë. Deri tani asnjë ekip nuk ka siguruar kualifikimin direkt. Është Holanda pretendente, por janë dhe Turqia dhe Norvegjia që janë 2 pikë më pak se Holanda. Në grupin H, Kroacia 23 pikë, Rusia 22, Slovakia dhe Slovenia nga 14, Kipër dhe Malta nga 5 pikë. Kroacia dhe Rusia luftojnë për të kualifikuar direkt në botror. Grupi I, Anglia 23 pikë, tashmë i duhet vetëm 1 pikë që të jetë finaliste. Polonia me 20 pikë ka siguruar vendin e dytë që jeton në fazën e play-offit, ndërsa Shqipëria zbret në vendin e tretë me 15 pikë. Hungaria renditet e treta me 14 pikë, Andorra 6 pikë dhe San Marino 0 pikë. Dhe grupi I, Gjermania 24 pikë është e kualifikuar tashmë, Maqedonia e Veriut e dyta me 15 pikë lufton për fazën play-off, Rumania 14, Armenia 12, Islanda 9 dhe Liechtensteini 1 pikë. Zona e Amerikës Latine. Brazili kualifikohet për në Katar, Kili vazhdon rikthimin, Paqueta thyn Kolumbinë dhe dërgon Seleçaon në Katar, ndërsa Sanchez përshëndet suksesin e Rojas. Brazili ka siguruar zyrtarisht kualifikimin për në Kupën e Botës Katar 2022, fitoria 1-0 kundër Kolumbisë e nënshkruar nga Lucas Paqueto ishte vendimtare. Kili vazhdon ecurinë e tij pozitive dhe shënon fitoren e tretë radhasit duke hyrë për herë të parë në zonën direkte të kualifikimit. Sanchez përshëndes fitoren 1-0 në Paraguay, Ekuadori mbetet i fortë në vendin e tretë fal fitores 1-0 ndaj Venezuelës, ndërsa Lapadula tërheq Perun dhe fitoren 3-0 ndaj Bolivisë. Brazil-Kolumbi 1-0. Mungoi vetëm statusi zyrtar dhe në natën e fundit ai në të vërtetë mbriti. Brazili është kualifikuar matematikisht për botrorin Katar 2022. Verdikti nuk është vënë kurrë në dyshim, duke qenë se kombëtari e Tite
ka 11 fitore dhe i barazim në 12 ndeshje të luajtura. Megjithatë, fal fitores së fundit 1-0 kundër Kolumbisë, skuadra e Seleçaos mund të festojë përgjigjen e papritur në San Paulo. Vendimtar ka qenë goli në minutën e 72 nga Lucas Paqueta. Në gjendje të veprojë si finalizimi i saktë i një vertikalizimi të bukur mes Marquinhos dhe Neymar, i mbyllur në një të djathtë. Brazili fluturon gjithnjë më shumë në krye të grupit të Amerikës së Jugut me 34 pikë. Kolumbia tani e pesta me 16. Paraguay kili 0-1, një autogol nga Antoni Silva dhe në Asuncion në fillimin e pjesës së dytë i ka mjaftuar kilit për të koleksionuar suksesin e tij të tretë radhazi, i cili lejon praktikisht akses në zonën e renditjes të grup që do ta kualifikote drejt për drejt në Katar 2022. 1-0 me golin e Rojas shpëton Uruguay i ardhur në minutën e 56 kur një goditje këndi realizuar nga Emajta nga Sanchez mashtron portierin e vendasve, i cili në fakt e dërgon topin në port duke shënuar autogol. Kili i katërti me 16 pikë, një lloj si Kolumbia, por me një golevrazh më të mirë. Paraguay u ndal në 12 pikë. Peru-Bolivi 3-0. Gianluca Lapadula mban gjallë shpresat kualifikuese të Perus tashmë në 14 pikë. Në të vërtetë të sulmuesi Beneventos ai që hapi fitoren në ndeshjes. Ekuador-Venezuelë 1-0. Në Quito, Ekuadori gjen fitoren pas 2 raundeve të fundit të thata dhe konsolidon pozitën e tretë në grupin e Amerikës së Jugut për të vendosur ndeshjen në shtëpi kundër Venezuelës, ka menduar Hisnapie në minutën e 41. Ka qenë një goditje me kokë e favorizuar edhe nga një dalje absolutisht e përsosur e portierit Romo në goditjen e lirë. Ja dhe renditja e këtij grupi që ka 10 skuadra. Brazili 34 pikë, Argentina 25, Ekuadori 20, Kili, Kolumbia dhe Uruguay nga 16, Peruja 14, Paraguay dhe Bolivia nga 12 dhe Venezuela mbyll tabelën me 7 pikë. E me këtë speciale për botrorin Katar 2022, po japim fund dhe emisionit Java Sportive, që transmetohet këtu në Radio Ngjallja çdo të martë në ora 15. Miru dëgjofshim javën e ardhshme.